Koloneli i detit, Myslym Pasha, i njeri u që denoncoj marveshjen për ndarjen e detit mes Tiranës dhe Athinës, ka komentuar deklaratat e ish kryeministrit Sali Berisha, i cili u sugjeroj autoriteteve greke të qonin paktin detar në arbitrajin ndërkombëtar. Në një prononcim për gazetën Shqiptarja.com, Pasha i thekson se me mbrojtjen që po i bën marveshjes, Berisha po tregon para opinionit publik se sa thellë është përlyer në këtë çështje dhe se është autori kryesor i marrëveshjes së rrëzuar. Sipas tij, litari i groposjes në detin e Tradhtisë ka mbetur jashtë, ndaj Berisha po kërkon shtigje shpëtimi. Koloneli i detit mendon se përpjekja për të futur në lojë palën e tretë, konkretisht Turqin, dhe sugjerimi për ta çuar marrëveshjen në arbitrazh janë thjesht manovra për të shpëtuar. Marrëveshja detare nuk mund të kishte fat tjetër veç se të shfrytëzimit të saj në favor të mbajtjes së pushtetit politik, duke pasur fytyrën e kësaj mbrapshtie totale, siç po dëshmohet ditët e fundit nga Sali Berisha. Kjo duke tek loja që por i bën në skenë, në të njëjtin shtrat tragjikomik, i cili por ofron në opinion se sa thellë është përlyer në mbrojtjen që po i bën marrëveshjes sung e krimit antikombëtar. Personazhi tragjikomik në këtë mbajtje fryme, në periudhën që po kalojmë, e sheh se litari i groposjes në detin e Tradhtisë ka mbetur jashtë, ndaj ai kërkon shtek shpëtimi. Pasha i pohoi gjithashtu se shteti grek nuk ka pasur asnjë kundërshti teknike, por vetëm politike, për materialin oponent ligjor artografik dhe argumentet e rrëzimit të marrëveshjes së detit.